Sali Berisha është njeriu më pro-amerikan i 30 viteve të fundit demokracisë. Sali Berisha themeloi Partinë Demokratike, u ngrit kundër regjimit me ëndrrën amerikane në shpirtin e tij. Mbi vlerat dhe parimet e demokracisë amerikane u themelua Partia Demokratike. Jetoj për 30 vjet me këto parime dhe mbi këto vlera e bazuar. Busulla ka qenë një dhe një e Sali Berishës dhe Partisë Demokratike. Orientimi euroatlantik. Ëndra amerikane për shqiptarët. Në lidhje me vendimin e sekretarit Blinken, Sali Berisha ka marrë një vendim të tillë, një qëndrim të tillë dhe po ecën në atë drejtim. Ka kërkuar që të mos përfshihet Partia Demokratike në betejën e tij për dinjitet. Por përjashtimi i Sali Berishës është mohim i historisë Partisë Demokratike. Është mohim i themelimit i parimeve mbi të cilat është themeluar kjo forcë, është të mohosh suksesin e kësaj forcë, sepse në ndërtimin e Sali Berishës kjo forcë ka patur sukses. Arsyet pse e ka marrë kryetari i vet është vendim individual i kryetarit. Është vendim do të vazhdojë një pjesë e grupit parlamentar.